Arrimi prima mic și e në rinfjuar. Në zonë e lirë, në mësë në lajë, si të dhe masë në kur dhe të prende, dhe në i fund të faqa zonë e lirë. Këtë ishte emisioni im, ja, kjo është faqa zonë e lirë, ishte emisioni im 884, sezoni 12, për dy, pjesa e dytë e emisionit. Rikthehemi në kullën në studio për të diskutuar këtë radhë për një tjetër fabul të aktualitetit, zonja zotrin, ka ndodhur pikërisht sot, apo dje, sot erdhën në gjadër, plaset pyetja në ekran, ledjo, njëkohësisht bashkë me imazhet. Go! Alors on danse. Erdhën kulla më në fund. Lajmi mirë, lajmi keq, apo së plas fare kulla? Indiferent. Je indiferent? Po nuk është lajmi keq, po indiferent. Nuk është. Po si ka mund të qenë indiferent për këto lajme kulla? Unë e di që ti pasion e ke diku tjetër. E shkoj këto imazhe janë. Një është lajmi janë 22 veta nga janë 6, janë 22, 16 janë nga nga cilët dy Afrika, nga cilët dy do kthehen? Se janë minoren. Ah, okay. Dhe janë disa nga Egjipti dhe pjesa tjetër nga Bangladesh. Kjo është tani ushtarake italiane? Po. Që quhet Libra. Problemi është që Libra ka konsumuar për t'i sjellë ata këtu, a? Sa ti blindet gjithë nga i shtëpi në Itali, po e po ç'është kjo histori më valla? Show çan, show. Sa mund të jetë? Sa mund të konsumi Libra tani i kthi? Po, i kësaj anije luftarake italiane që i sjell. Konsumi është i lartë, pse? Se marinarët kanë rroga të larta. Konsumi i karburantit është i lartë. Konsumi i mjetit është i lartë. Sigurimet që bëhen për këto mjete në det dhe për marinarët e tjerë janë të larta. Ushqimi për ata. Plus që është ndërtuar bazë, domethënë kur mendosh që ka ardhur, ata kanë bërë një udhtim me jatë në mesdhe për të ardhur këtu, se gjithë ajo anije. Nga erdhën vinë nga Lampedusa. Nga Lampedusa. Po Lampedusa është ishull larg gitarist, është Lampedusa është një ishull i vogël që është mes Tunizis edhe Sicilis, është një qëllë shumë i bukur, në fakt, është shumë i bukur për turizm, hajt, mire e tjerë, por... Midis Sicilis dhe? Tunizis. A, të kërët është poshtë Sicilis, në kanalin mes Afrikës edhe Sicilis, dhe aty kanë qëndër këshu mbajtje, por problemi është që politikat dhe juridikcioni shtetit italian për refugjatë është shumë i komplikuar, dhe në qofse në një nga ta, thotë jo, unë s'du shkoj atje, ti nuk e qënë do të me zërë. Se të denoncon prokurori, sot zëvëndës kryeministri Italisë dhe ishë ministri brëndshëm, Salvini, rezikon të dënohet 6 vjetë nga një gjukatë, gjukata e Katanes, që është në shkallë parë, pikërisht për një gjarje të tillë, që thuhet se i mbajtën me zorë ata emigrantët në det, dhe ky nuk i zbriste. Sepse ndonjë kjo gjukata e drejtave europiane, europiane e drejtave njeriu. Gjukata e drejtave europiane, është gjukata italiane. Është në Itali. Italiane, është prokurori italian. Ka shumë zëra në Itali tani nga opozita e nga këta kundërshtarët e Meloni që thonë do dështojë kjo marrëveshje me Meloni. Ja futin kot kulla apo kanë drejt? Tani unë ndërkohë Zgarbi i famshëm kishte dalë sot që dhe thoshte që nuk ka për të dështuar. Do dështojë apo jo, se di se nuk e di se a do vinë as do vinë emigrantë. Po ja, pa këta 16 parë apo janë kofuar. Po këta ishin atje, bas. Problemi është që kjo është bërë që në rast se ka edhe një herë kështu përmbytje të madhe me refugjatë dhe Italia nuk i mban dot, se Italia i ka kampet e veta në gjithë territorin. Atëherë Italia i transferon në Shqipëri. Bëhet fjalë për 35.000 njerëz në vit apo jo, 36.000 njerëz. Po nëse vinë njerëzit. Nëse vinë, ë. Se nëse s'vinë njerëzit, ç'do bësh? Po atëherë një sekondë, kulla, ç'është kjo kontratë që është bërë për këto dy, se janë dy, është një në gjatër dhe një në. Po është ajo në shëngjin në vëndin kur mbrin aty i mbajnë 2 dit, i marin gjurëm të gishtave, i vizitojnë e tjerë dhe pas taj i qojnë të kantë. Ja 20 km që është në mes, dhe futesh në po. I qojnë në gjadër. Tani pyte ime është kjo, bla. Se ti thua janë, jam indiferent. Se pra në nuk e përpyte po tani. Ore erdhe refugjate italisë. E italisë i qua ju në fakta që do shkonë në Itali. Problemi është ky. Që ta kuptojnë në mirë publiku. Nëse gjukata e Romës i epte drejt atyre, ata kthehen prapë në Itali. Tani, ti thua nëse, po kush i mbron këta? Janë shoqatat, janë këto organizatat që mbrojnë drejtat e emigrantëve, gjitha këto që... E para shoqata, dytës ligji. Mi prapo, Meloni, në momentin që ka bërë këtë punë,
Dhe jo vetëm me Shqipërinë, se bëhet fjalë për kapet në Itali apo jo. Nuk bëhet fjalë për kapet. Po këta kampet në Itali. Mi pra, në momentin që është bërë kjo punë, nuk është se kanë menduar që këto mund të shkojnë gjithë në gjyqje apo jo. Jo, e kanë marrë masat. Jo, ata kanë klauzula në kontratë. Ta shpjegoj pra si është çështja. Çështja është që ata kanë parashikuar në një rast krize si ato që ka pasur Italia vjet për vjet, 3 vite përpara, që vjen një numër me 10 mijëra dhe këta s'kan ku të çojnë, një pjesë tyre këta e transferojnë në Shqipëri. Dhe kontrata është shumë e detajuar, kupton? Do rrin kaq, kaq është numri, do përkujdeset, për këto përkujdeset shteti italian, këtu është policia italiane, këtu është kjo, këtu janë mjekët, pra është e detajuar, Shqipëria s'ka asnjë obligim aty brenda, e ka gjithë Italia. Çështja është në rastin konkret, ata donin ta bënin hapjen e kampit, sepse hapja e kampit ishte parashikuar që Meloni ta bënte para zgjedhjeve europiane dhe ta ndihmonte në zgjedhje. Por për arsye teknike nuk arrit dot. Etj, nuk arrit dhe dështoi ka dështuar me gati një vit, pra hapja e këtij kampi do shtyr. Tani që u hap ata nuk mund ta mbanin bosh sepse aty kanë policë, kanë sjell njerëz, po bëjnë shpenzime, kanë bërë shpenzime për të ngritur kampin, kanë sjell. Ja, duket edhe nga video, po. Kanë sjell njerëz nga Italia dhe duhet transferonin disa nga këta. Bëhet fjalë se investim të lësa bëhet fjalë për 600 milionë euro. Këtë nuk e di, unë jam i bindur që në Itali, duke qenë që po bëhet gjithë kjo rrëmuj politik, unë jam i bindur që do ndërhyj prokuroria, do shohë faturat, kush është bërë, si është bërë, se këto histori ka Italia gjithmonë. Problemi është që shteti italian, qeveria italiane parashikoi të krijojë një bazë alternative në një moment krize. Nëse nuk ka një moment krize, ata thjesht do jenë sa njerëz që do rrinë aty do hajnë bukët, italianët do marrin rrogat, ata rreth rrotull bizneset do bubrojnë pak se jo restoran. Po, këtu në Shqipëri, thua ti. Po, në Shëngjin. Po, këta s'ka drejt dani, pra kula thonë. Po, ata do rrinë brenda aty, unë po them për këta, se nuk kem, shiko qam, ka dy... Na, është dhe administrat. Ka dy palë burgosurë. Qarë, qarë. Janë këta që vinë nga emigrantët, që do rrinë aty brenda në kampe tjerë, janë dhe ata që punojnë. Se ata që punojnë... Personeri. Po, ata që kanë... Ata do danin të shkëtë, po, danin të shkëtë. Ata do shkëtë, ata do jetojnë, në Lezhë, ata do këthejnë banorët Lezhës, de facto. Do vënë lesh thua ti. Po çfarë do bëjnë ata? Shu që ekonomia e vendit se atje përfiton me gjë. Po këta se ki parasysh këta janë njerëz që do punojnë aty. Mjekët që kanë, policët që kanë, administratën që kanë, gjithë janë të dyja palët. Do ndrohen, do vinë ata nga Italia. Pra çështja është që unë jam indiferent, jam i bindur që kampi do funksionojë mirë, por nuk jam i bindur do vinë ose do vinë ky numër refugjatësh i parashikuar 30.000 vit, se që të vinë 30.000 vit, do të ketë Italia një 300.000 vit, që 10% vinë këtu. Por pra kulla, zhvillimi dhe zgjerimi i fushës luftës që folëm pak më parë. Mozoshta kur është bërë ky kamp ka qenë dhe kjo, pra se thua ka ca njerëz të botë që ndoshta e dinë se do vënë punë, do vënë më keq, të ndoshta do ketë më shumë bindje rreth. Ka lidhje me të punë. Çështja unë Afrikën e njoh mirë. Çështja e Lampedusës, e Sicilisë etj. Lidhet me situatën në Afrikë. Në Afrikë kjo punë është kthyer në biznes. Nisën grupime. Për desa është biznes atje, është biznes dhe në Europë atërë. Po sigurisht, pra, nisën grupime të gjata njerëzish, nga vëndet e Afrikës së Zez, eci në për Këmbë, në për Sudan, në për Egjipt, në dalin në Libi, dalin eci në Niger, dalin në... Po kujdes, sepse kjo është Tiranë. Dalin në Tunizi. Po këtu në Shqipëri ke edhe shumë që vinë tani nga Afganistan dhe nga Siria. Po vinë edhe nga ndenjë, nga ana, nga Turqia dhe nga Greqia. Po pra, po pra. Unë po themi për këtë pjesë këtu. A? Këta janë më shumë Afrikanë, thua ti. Shiko, është... Edhe nga Bërgadeshi kishin arë sot, pra në anje. Po se kanë në kampë, ata i kanë transferuar dhe i ka shu. Dhe kjo është një gjë që do vazhdoj, është një... E para është një... Nuk e ndalon do të, sepse pjesa, kjo pjesë e pasur e botës, që jemi në Evropa, është e vogël kashim miliarda njerëzve që janë ata. Merë, po po. Dhe nuk do të ndalosh dot një nuk e ndalon dot për shkak të tendencës dhe diferencave të mëdha sociale që ka njëra pjesë e botës me tjetër. Dhe dy nuk e ndalon dot sepse është një biznes, biznes kriminal ilegal, po biznes. Siç është droga, siç janë këto trafiqet e tjera. Sakt. Dhe kjo është një gjë në cilën Shqipëria jep një kontribut modest që nuk do të thotë se do funksionojë. Ç'përfiton Ramsi nga kjo politikisht, nga kjo Meloni? E para ka përfituar vizibilitet, e dyta ka përfituar aleancë me një parti ekstremit djath që deri dje ka qenë ekstremit djath në Itali tashi po kthehet në tani është shumë bullakosur po. Po, po kthehet në një qendër djath e tjerë dhe treta i bën një nder një vend i cili na ka bërë nder gjithë jetën se për pak gjë bëhet fjalë aty çan, të jemi realistë domethënë, nuk është se ndonjë gjë më e madhe, besoj do ketë edhe histori të tjera avokatie të Evropës në procesin e negociatave që nisin ne tani me BE-n. Që hap dikapitull. Parash investimesh aty, duke parë duke bërë domethënë.
Unë nuk e kuptoj pse Sulmen Ramën për këtë gjë, më thënë drejtën. Ai Italia mund të ketë pas dëm se ka kushtu shumë kjo gjë, nuk dieta do vinë, s'do vinë etj. Ky ka rënë çylit me ato pak gjëra, nuk e se ka. Po me këtyre zërave për shkakun që thonë që jo po një kryeministër për të mbajtur pushtetin nuk mund të lëshojë copë nga territori që i takon të gjithëve këto kullat. Ti këto i shumë zonë me zero? Se ku çoj territorin? Aty ka qenë baza e pas 5 vjetësh, 5 vjetësh kontrata, pas 5 vjetësh ajo mund të mbyllet dhe ngelet baza. Aty ka qenë baza e gjadrit, madje dokumentat janë bërë vonë të pronësisë që i ka kaluar Ministrisë Mbrojtjes, se deri nga 2018 ka, a 2019 ka pas fare pronësi, presidenti i sotshëm Bajram Bega ka qenë shef shtabi, ai e ka kaluar në pronësi bazën e gjadrit. Aty ka qenë, s'ka bërë kush investime, kush do ta marrë gjadrin. Aty e ke malin e gjadrit, aty e ke Taraboshin, aty e ke fushën e gjadrit, aty e ke Lezhën, kush do ta marrë? Maksimumi Gjergj Luca që ka pas peshkareçat në Shëngjin, domethënë. Nuk është se ka për ndryshon e gjë. Kush është ky? Ai i Rozafës, domethënë. Ti ke peshkareçat aty, domethënë. Edhe kaj, nuk është se kush do, ata njerëzit janë kryetari i bashkisë Lezhës, turizmi Lezhës. Në qofë se do kënë probleme me munges kraut punës, do vinë këta të punojnë që janë aty, se që... Nuk e... Pra ti, më shumë se sa një gjë të dyshim, ty kjo duke dhe si lajmë pozitiv, do këtë para në lojë, thua ti. Po pëse jo, që? Me i fa mënyre. Pëse jo, që? Pëse jo? A do bëjmë edhe si pjesa tjetër Evropës? Si, këshu është Evropa? Tani unë kam një pyetje, vëlla. Po. Fakti që Shqipëria krijoi gjithsesi me këtë lloj marrëveshje që bërim me Loni, me Ramsin, me Sultanin këtu, problemi është se s'ka refugjat. Një sekond, prit një herë, mund zitohemi. Nuk u vonuan, sa u hapën para disa ditësh u hap kampi, bam erdhën. Kjo seriozisht ka ardhur një e madhe për cilë 20. Atëre më fal, nëse është shoh, më fal. Nëse është shoh, po çfarë bën? Shoh politikë është këtu. Po për çfarë valla? Po Italia bën ç'a bën Ramos, s'ka bën gjë. Po tani nuk bëhet, shikoj tani, një vals, një kështu tani tango, një tango për se e dyshë tani, por nuk bëj para më pra. Para më. Po pra, sigurisht u bën me marrveshjen e dy qeveritë. Disa kompani shqiptare bashkë me disa kompani italiane kanë paguar, kanë bërë punët, e kanë marrë disa pare, kanë marrë investime, aty do krijohet një mini ekonomi, ku është e keqja? Ty duket okay. Ore kulla dëgjon. Mbanera ka hotspot-e sa të duash në Itali nga këtu. Po patjetër më Greqinë, Itali gjithandaj ka. Çka ka? Nuk po them gjë. Pyetja ime është kjo vëlla. Libani që është në luftë sot, ka mbajtur për gati 10 vjet, ka mbajtur rreth 2 milion refugjatë Sirian në Liban. O kulla, kam një pyetje vëllai, thjesht fare sepse s'mund mbjep një përgjigje për këtë. E kalojnë njerëzit, nga se nuk e dinë dhe e kalojnë, po të pyetë ty sot. Pyeta dhe dje, nuk është se pyeta. Me kisha dje këtu me Gashin dhe me atë me kisha më, me Bekon po. Ore kulla, dëgjoj. Ariane, ka një problem vëllai. Sa hotspot-e me që quhen hotspot-e këto kampet? Që mos quhen burgje, quhen hotspot-e. Pak burgje moderne, ja. Burgje moderne janë. Tani, sa hotspot-e ka në Itali, në teritorin italian, qoftë në këto ishu që në Lampedusa, në këto, ka në Itali. Dim gjene për shumë një shifër, jo? Se di saksisht për diku të 50, jo. I ka 50? Bukur. Tani pyte jemi është e thjeshtë. Me këto jam 51. Po mi pa. Tani kjo pse duhet i bërja është Italis, pra? Se këtë s'kuptoja, mund t'ishe bërë një 51 në Itali, se nuk është nuk ka teritori Italia. Nuk është nuk e donin të bënë ta. Thjesht, Meloni t'i duhet për kartë politike, sepse Meloni erdhi në pushtet me djathën duke thënë që ne do i ndalojmë refugjatët e tjerë. Fushat politikë është kjo zonë. Fushatën ajo e bënë se ka 50 hotspot-e në Itali e zonë. Po. Pse duhe një në Shqipëri, mërë burë? Po se ullë me Ramën, diskutuan gjëra që mund të bashkëpunojmë. Një nga gjëra që mund të bashkëpunojmë, ishte kjo. Si që gjendur Italia aty për çdo gjë. Nga 91-shin, 97-ën, sa emigrante, sa... Permeso i sojourno 600.000 shqiptar, 30.000 kompani shqiptar në Itali, sa shqiptarë kanë studiuar në Itali mbi 50.000 vetë atje, ata të kanë dhënë gjithë të ndime, edhe të ti një ndime. Këtë mua është një lojë këthim. Kosova që ka dhënë kontribut Italia, që vazhdo një e për tjerë, kanë dhënë edhe ti një kontribut minimal. Pra të mua është tjeshtë qokë nga në Rancit. Po normale, edhe vizibilitet. Ja ka rukuar me Loni, thua di, apo ka qenë ideja Rancit? Të dyja bashkë. Se më të keqen dhe ideja Rancit, po, se da ishë përvesht. Të dy bashkë, po imaginoti tani, që gjithë media dhe botës ka 2 ditë, 3 ditë që merë me Ramë, gjuaj me Lori, merë me Ramë, kush e shanë ose kush e lafdronë, se ka dhe nga ta që shanë, ka dhe nga ta që lafdronë,
Ndërkohë 20 refugjat kanë ardhur. 20 po dalin te rruga Durrësit i gjej aty nga këta. Nëse po. Që kanë ardhur në mënyrë ilegale. Dgjoj Ariane, se ti je njëri që analizon dinamik, nuk analizon çastin. Po sigurisht. Mirë tani, imagjino për një çast sikur nga 20 të bëhen 20,000, e zëm shumë shpejt. Po. Por ti do ishte po njësoj. Po sepse është me ndrym ajo. 3500 periudha dhe i largojnë, po. Ku është problemi? Prap nuk më dhe përgjigje që unë të bindesha. S'do i mbajmë me bukur. Se njot spot në Shqipëri dhe jo një pesë një spot i 51,000 tani. Sepse i duaj asaj politikisht. Kaq e thjesht. Po përfitoj gjë më? Kush? Meloni. Fitoj zgjedhjet, më por politika kështu. Të cilat zgjedhje më kulla? Ai ishte kryeminist kur u bë kjo tani. M'vjen keq kur. Fitoj zgjedhjet europiane më. U bën zgjedhje europiane për të. Ti thua pak të zoi fitonte. Po e ndjek fushatën e tij. Jo, e ndjek ai se nga është një nga tre argumentat kryesore. Tre janë argumentat kryesore në tij. Cila ishte? Ekonomia me migracioni pra. Ekonomia, emigracioni dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. To janë tre gjërat, mafia domethënë dhe korrupsioni kaq. To janë tre gjëra. Dhe ky është një nga argumentet kryesore që kjo zonja ka ardhur në pushtet bashkë me Salvinin dhe djathën. Mos harrojmë, Meloni është është trashëgimtare politike e Mussolinit, e partisë Mussolini. Ajo se pranon këtë? Po tash kjo është fakti, pastaj pranon se pranon, po s'ka në gjë të keqes, edhe në gjithë botën janë këtu edhe këtu tek ne gjithë pasardhës të Verhoxhës janë, meqenëse jemi edhe 16 tetori ditëlindja e Verhoxhës. U sot është ditëlindja e Verit. Po e feston një ditëlindje e Verit në Shqipëri apo? Ka akoma ca njerëz shkojnë te Varreza, që shkojnë, ëh? Nderojnë me grush. Gjuna. Po. Ka akoma njerëz që shkojnë. Po ka. A këta janë besnik të vërtetë. Po thuaj ç'duhesh ti po. Nuk thosh asgjë. Në kotën e Verit kishte kurut, sot s'ka. L'arsenal de puissance nucléaire, thot kjo. Ah, po, dakor, të ndërgojnë të ndërgojnë. Ba, kulla e dha mendimin e vetë, në qëfë se i duni të reagonit e 068-20-02-868, pse i duaj pra Italis një burg tjetër, një hotspot, pra një sajt tjetër për të mbledhur e ata refugjatët, dhe pse i duaj jashtë Italis, pra në qëfë se e zëm ka 50 në Itali, pse Meloni një ditë bukur, para një vitja sa ishte, kulla? Para një vitin duke dishit, në verën e kaluar. Një vit. Nuk ishte këtë verë, ishte verën e kaluar. E 3 muaj. Një vit e 3 muaj. Pse i duhet Meloni pra që bashkëpunimi me Ramsin, me sultanin të bënte një hotspot në gjatë të Shqipërisë? Për çfarë arsye? Ajo se ka ditë ku është gjatëri, po ajo në Shqipëri. Po kthea ka thënë për më, do të në një vend ku të zbrisë tani apo jo, nuk ka rëndësi. Po pra që është gjetura i vend atje. Gjetura dhe gjatëri është afër se ishte bazë ushtarake. Na duhet shumë opinioni juaj, miq, na shkruani tek kjo ose reagoni në një faqen e Instagramit, në faqen e YouTube-it etj etj në zonën e Lir Official etj. Ndërkohë, kulla, ti je njëri korrekt shu në analizë dhe nuk do të spekulosh, por tani me që jemi në minutat e fundit. Na kanë bërë 8 minuta të fundit. Lejohet spekulimi minutat? Lejohet 8 minuta të fundit, po thjesht të bëtë ashtu pak, të busjeshin pak. Ti po të ishe Lezhjan, për shumë dhe të kishe një restorant, ose e kudion, një... Qa biznesi mund të kishe që do vini këta të... Po përgjësi restorante, se përshë do vini të një ata, do blenë robat një Lezhja, për se blenë Itali. Administrata e kanë vafi. Po edhe roba do blenë kur. A ma në potenë, do blenë roba italian, lesh tani o kur. Po gjërat vogla do blenë o kur. Po jo roba o kur. Po do andre, do andre. Pa, ushqim, pra ushqim, ushqim. Po të ishe një këshu, pra një pronar restoranti atë janë lesh. Do ishe gëzuar sot? Sigurisht. Që do bëje për të fitur sa më shumë italian? Do dëshoja me numë për shumë, do bëje do fusje pasat me shumit që se s'ke pasat? Para një zonë e Lezhës ka... Ta flas me ty se ti e një njëri që dëshonë Italinë dhe që e njëfë... E para një zonë e Lezhës ka kuzhinë më të mirë në Shqipëri. Zërbe? Talësh ti? Jo, nuk talëm ish. Dhe ti po të qohë gjithë... Po pasa nuk bëjnë, se blonjatët bëjnë vetën pasa. O, të që bëjnë dhe më mirë dhe... Në Lezhë? Lezhë është zona... Ti nga tromë një dy restorante që janë në detë. E ke gabim, nuk janë detë. Edhe restorante që janë brënda në... Në qytet? Në Fisht, në qytet, në Shëngjin, në to, jo më Rizizano, e këto janë restorante tje zakonshme. Edhe këte nga Laguna... Jo, mua se u shkoj. Jo, po e besojnë, kam qenë disa këtu. Edhe te hoteli Gjuetis, është gjitha është një zonë shume... Ti vetë e Nikolesi te hoteli Gjuetis në duke. Po, është gjitha është një zonë shume mirë dhe Lezhja është shume ështu. Dhe është quarja e Lezhës për nga turizmi, do me thënë. Marrësh. Dhe unë mendoj që kjo gjë do bëjë që të ketë më shumë vizibilitet e gjitha jo zonët. Më duhet parënojmë që në 10 vitet e fundit, turizmi ka ndryshuar dhe sasin dhe cilësin të këne. Dhe bashkë me turizmi janë gjithë gjërat që sjellë turizmi. Është ekonomia tjetër që sjellë turizmi. Pra, janë restorantet. 75 milion, do të bëjmë një korrigjim. Janë hotelet. Pa dashur, unë tha 75 miliardë.
dolar ka dhënë Musk, Elon Musk për Trumpin, okay. Fakt janë 75 milion dolar. Ndjes kërkojnë ndjes. Edhe shtatë. Unë nga shifra dukur se më shumë vesh. Edhe 75 milion janë shumë, janë pak. Shumë janë, po, për 3 javë. Po, dhe domethënë nga kjo pikpamje, pastaj sa efekt do ketë në afatgjatë, kjo mbetet për tu parë. Por duke llogaritur që kjo është 5 vjet, pastaj ata nuk do flenë aty në kamp këta policët, do marrin ndërtesa me qera. Se nuk do flenë aty ata. I pjesë dyre s'do duan të rrinë atë Hamburg, duan të kenë. Por sa larg është tani mrekulla gjatri nga Galesha? Ky kampi që është bërë atje. Po gjatri nga Shëngjini është një gjysmëore me makinë. Nga Shëngjini është gjysmëore me makinë. Po nga Shëngjini se. Po nga Galesha? Galesha është më afër, është një çerkore me makinë. Do shkosh Shëngjin Lezhë dhe pastaj Lezhë gjatë. Por kullate, edhe një tjetër që më ka... Qështë rruga që shkon për Shkodër. Kullate, për të relaksuar bisedën se... Atje aty ka një ndërmarrje tjetër që merret me Çimento, që është ndërmarrje italiane, ngjitur me aeroportin dhe pastaj shkon nga ana e Malcisë në Shkodër, të pjesës në Shkodër, pra pjesa ku ndahet Shkodra me... Qartë. Me Lezhën dhe nga atje ka një rrugë për në aeroportin e gjatër, që është bashkia... Bavidejës. Do ketë tentativa që këta refugjarë do vinë atje, nëse vinë më shumë se 16 të aratisen të ikin? Të refugjarët dhe të burgosur një punë kanë, duan të ikin, kjo është normale, çështja është se si dojmë bashkë. Po. Ashtë e sigur që ata nuk do kenë drejt dani fare kullo? Është e sigur. Do rinë brënda në kampë? Po, anë është nërtuar kampi, është dhe në pësire atje. Po dy palë njerëz dhe s'ke pse i akuzon. Burgosurit dhe se dhe këta një refugjatët, po. Dhe refugjatët duan t'ike, normal. Ore, kula, po më dhe, një gjithë tjetër që më se koptoha do të më bukë. Tani, kam darë gratë dhe burat veshme, po, do jenë vetëm burat rritur, të këta si në femër. Kjo nuk do shtoj atë, pra nuk do e stimuloj pak tentativën për krim. Si mund të bashkosh burat, që do bina ta burat ati? Të bë një graj gru. Si do bëjnë? Qarë valet jo? Si e fejtë përdo? Ja, batut ishte. Unë se kapë. Një burë i burë. Jo, më jo, batut ishte. E di. E po, ku e me donë është të meshme, dhe. A? Shumë, kjo meloni të ta ketë zemrën shumë të fort, dhe. Kemi mbjetuar gjerë dhe më të meshme në shqiptarët, dhe. Jo, po, ata janë shqiptarë, kula. Po me që thu për... Jo, për fasë për refugjatët. Për ata, po ata kanë bërë 10.000 km dhe se kanë ardhu, se po shtynë dhe një muaj Lezhë, nuk ndryshon e gjë madhë. Ti thua, duron një muaj. Po, normal, kanë kaluar në përshkretirë. Nuk duhet ja ushajmë hallin. Kanë paguar para... Po këtu, deri sa të filloj biznesi, deri sa të mendoj në njëri se si dojë përdojë ata, po staj nuk duhet i qajmë hallin, se mirë dojë tojnë edhe. Italia do t'i api ushqim të mirë, të freskët ujë, do lajnë, kanë dushe, kanë dhomë atyre, mos u bëj mërë. Se ti thua hoteli do jenë ata. Ti thua italianët atje thua ti gjithsesi sa do të ketë ta bën ushqimin që është kamp, prap do ndihet cilësia italiane apo. Ata gatuajnë dhe kur është kamp. Prap tash. Ëh? Ta prap tash do bëj pasta do normal ku. Ti ta do kënaqen refugjat me pasta. Nuk do an sujuk. Nuk do an sujuk. Pasta gjëra, apo? Në gotver jo, po është tepër kjo. Me rast e festës, shkullat. Dhe aty në zonën e Lezhës bëjt vere mirë, po të mbari nga aty. O kullat, dhe gjuar janë, mora vesh dhe ikesh në... Se për ndaj për emisionin sot barë, se dhe ato në bisja këtë javë, se da marri mali shumë përthej. I bije që të ikesh të prendëm duke, dhe gjuar dhe ikesh në Palermo, në Sicili? E, nja dy ditë. A, do këthejesh prapë të djerën? Po, këthejmë. Dhe më që të ikesh, me avion apë makinë? Me avion, sikim, me atë anjen e refugjatë. Jo, pëse, është anje mirë kjo? Jo, anje mirë, po si këtë do të me të kuptu. Se? Se më marrin dhe mu për refugjat. Në të i bishë me apjen nga Roma? Pa, afer është. Ti ke qenë se që litë për qenë. Kam qenë, po, shaperve, që është shaperve. Dhe ikshme punave, kam vështivim, dhe se është ka i dy ditë. Ta shofim rrugës. Duke parë, duke të bërë. Si është kohë atë anje tje, pe më gjithë me të onë? Po, ishte 30 gradë, këtu atje është më ngrotë. Ka rezi për dhe plashtë, atje? Për dhe isa për këtu për dhe atje, përse? Êshtë e sigur? E sigur. Qa kënajsi është e vëndësi ka mështë Sicilia, zë mos është një perle për parë. E të mendoj që Sicilin në gjitha mediat, në gjitha këto audiovizive, në këto e përshkruen si vëndi krimit i mafjës, nërkohë që është një vënd perle, është njerëzit janë të mirë punë. Jo se nuk ka, po kuria ti nuk është e dalon. Ka kudo, ka mes New Yorkut, ka Washington, ka
kanë lëndër ka kudo. Pra efekti mediatik kullasht i tmerrshëm për njerëzit e cilët do. Është larje larje truri. Është larje truri e papara nga të gjitha anët ndërkohë. Po sigurisht, sigurisht. Shita. Miq, isha amikun tim të vjetër Ilir Kullën. Bashkë takohemi të prenden në orën 9 darkës. Ciao. Ruani veten.